Pra në qofë se këto dy format e para në rast falimentimi do të duhet që të vendosin edhe nga xheti, pra, ose nga kapitali i tyre personal, në rastin e korporatës maksimumi që mund të mbasin një aksioner është totali aksioneve dhe të ardhura që ai zotëron nga posedimi i tyre, por jo nga kapitali i vet personal. Në rregull? Megjithëse ajo mund të dalë me detyrime ose mund të dalë me shpenzime me borxhe. Dhe në bazë të aksioneve që zotëroni, ne i ndanim më pas në aksione të preferuara, i ndanim në aksione të zakonshme. Dhe kemi thënë që aksionerët kanë pas të drejtë dhe përsa i përket informimit në lidhje me kë? Në lidhje me pasqyrat financiare, konkretisht me bilancin, me pashën, me cash flow-n ose pasqyra e rrjedhjes së flukseve monetare, të cilat normalisht përderisa ai është pronar, si mund të themi, me atë përqindjen e kapitalit që ai zotëron, normalisht duhet të ketë edhe informacion për mënyrën se si është ecuria, pra, e financiare e kompanisë që ai është aksioner. Një gjë tjetër, përsa i përket taksimit, në rastin e korporatave, si është? Pra, suaj në dy format e parë. Kjo takstohet dy fish. Atëherë është taksimi i dy fish, i cili, pse është i dy fish, ose pse taksohet dy herë? Një herë për zë dhe një herë për zë. Një herë se aksioner. Pra, një herë taksohet dividendi, ose fitimi që merë nga posedimi aksioneve dhe një herë e gjithë korporata. Për ta shmangur këtë gjë, çfarë bëhet? Pra për të shmangur taksimin e dyfish, a ekziston ndonjë metodë e cila mund të mundur shmangin ose ndonjë mënyrë? Atëherë, nëse do të reinvestojmë dividendët, pra nëse nuk i merr cash në formën e parave, nuk ka se si të taksohet, sepse ai nuk po e merr fitimin, por ai e reinveston në kompani, duke rritur në këtë mënyrë përqindjen e aksioneve që zotëron, dhe nuk taksohet dy herë, po taksohet vetëm një herë kompania në këtë mënyrë e shmangë, si mund të themi taksimin e tij. Por kjo ndodh vetëm nëse aksioneri kërkon ta bëjë një gjë të tillë. Nëse ai nuk do, pra kërkon që ti marrësh në formë parave kesh për të investuar diku tjetër, normalisht do të jetë subjekt i taksimit të dyfish. Në rregull? Vazhdojmë. Një nga problemet kryesore ekonomike që ne kemi thënë tek tema e parë, cili ka qenë problemi kryesor i ekonomisë? Burimet janë të kufizuar, kurse të shqyrë... Atërë, me një fjallë të vetëme, si quhet si problem? Problemi, pamja, tu e shmëri. Mos e haro në lutem këtë, sepse është një nga... Atërë, me çfarë lidhet ky problem? Ose me çfarë ka të bëjë? Pse themi që ekziston problemi i pamja tu e shmërisë? Pikërisht, sepse çfarë? Burimet, si janë? Burimet janë të kufizuara, ndërsa dëshirat janë të pakufizuara. Ndërsa dëshirat dhe nevojat janë të pakufizuara. Atë e për shkak të kësaj divergjence, si mund të themi, midis burimeve që janë të kufizuara dhe nevojave apo dëshirave të pakufizuara, lind problemi i pamjaftueshmërisë. Pse themi pamjaftueshmërisë? Sepse janë të pamjaftueshme burime për të plotësuar dëshirat dhe nevojat. Nisur nga kjo gjë, çfarë duhet të bëjnë individët në të vërtetë? Atëherë duhet të bëjnë zgjedhje, sepse ti duhet të zgjedhësh se cilat dëshira ose nevoja ti ke më prioritare për të plotësuar, dhe të lësh disa të tjera me të pa të cilat ti edhe mund të bësh, sepse burimet i ke të kufizuara dhe nuk mund të plotësosh dot të gjitha. Pra ky është problemi i pamjaftueshmërisë. Atëherë, normalisht kemi të bëjmë pra me zgjedhjen, pra ndërmjet dy ose më shumë alternativave duhet të zgjedhësh atë që ti e ke më prioritare, dhe njëkohësisht kemi dhe dy koncepte të tjera që lidhen me eficiencën dhe me drejtësinë. Çfarë është eficienca? Ka të bëjë me nxjerrjen e një dobi ose kënaqësie maksimale të mundshme nga përdorimi i burimeve ekonomike. Pra, me pak fjalë, nëse nga përdorimi i burimeve ekonomike, nga përdorimi i burimeve ekonomike, ti arrin që të nxjerrësh kënaqësinë maksimale që do të thotë të plotësosh dëshirat ose nevojat prioritare, kjo do të thotë që ti ke bërë një zgjedhje eficiente ose një zgjedhje të mirë të mundshme. Dhe koncepti tjetër është drejtësia, e cila lidhet me shpërndarjen e drejtë të mallrave dhe shërbimeve midis grupeve të ndryshme shoqërore. Atëherë, në një kuptim më të ngushtë mund të themi që lidhet konkretisht me shpërndarjen në mënyrën më të mirë të mundshme të mallrave dhe shërbimeve për të cilën ka nevojë individët ose konsumatorët e një shoqërie. Vazhdojmë te koncepti tjetër që kemi marrë, ka të bëjë me burimet.
ose faktorët e prodhimit. Cilët janë faktorët e prodhimit kryesor në një ekonomi? Tre faktorët kryesor të prodhimit. Tre faktorët kryesor të prodhimit në një ekonomi. E është edhe kapitali. Çfarë kuptojmë me punë dhe çfarë është shpërblimi për katës që merret nga ekzistenca e saj? Puna po duash në punë. Pra shpërblimi që merret nga puna është paga. Si e kemi shënuar? Si e kemi shënuar shpërblimin që merret nga puna? A kemi shënuar me W? Çfarë është renta më shqip ose më thjesht? Sepse ky është termi ndërkombëtar, është qirare. Po kapitalin? Kapitalin mund ta kemi fizik ose financiar. Fizik nuk kupton një ndërtesë, një fabrikë, një makineri, diçka të prekshme, ndërsa financiar është në para. Jo vetëm në para, por edhe në letra me vlerë, në aksione, obligacione, pravare. Atëherë, te kapitali cili është shpërblimi që merret nga dhënia e tij ose nga vënia në përdorim e tij. Atëherë kemi interesin. Po interesi po. Dhe në qoftë se është në formë e letrave me vlerë, çfarë përfitohet? E ardhurat që përfitohet nga letrat me vlerë është dividendi. Pra këto të treja janë faktorët e prodhimit. Shtylla bazë që mund të themi. Ne thamë se ç'është ekonomiksi me fokufizim dhe njëkohësisht dy pjesë ndarëse të saj që kanë të bëjnë me mikroekonominë dhe me makroekonominë. Mikroekonomia nga vetë fjala mikro nuk kupton diçka pra më të vogël ose më në detaj pra përsa i përket përshkrimeve dhe konkretisht me çfarë merret, në studimin e kujt. E të gjithë agjendet ekonomik në përgjithësi, e strukturave të tregjeve, konkurencë plot monopol, oligopol, konkurencë monopolistike, tjetër, me studimin e kërkesës të ofertës, pra studimin e të gjithë strukturave veç e veç, pra jo në tërsi. Ndërsa e dyta që ka të bëjë me makroekonomin, vetë fjala makro nuk kupton diçka pra më të madhe ose më në përgjithësi. Dhe konkretisht çfarë studion? Studion ekonominë në tërësi, pra gjithë ekonominë në tërësi e studion makroekonomia. Konkretisht, çfarë studion? Pa punësi, punëzënje, nivelin e përgjithshëm të çmimeve, nivelin e inflacionit, të cilët janë shtyllat bazë me cilën mbështetet makroekonomia. Vazhdojmë zuara, pra është problemi ekonomik që ne thamë. Dhe shpreh kombinime të ndryshme të mallrave dhe shërbimeve që mund të prodhojë një vend gjatë një periude të dhënë kohe, duke përdorur të gjitha burimet që kanë në dispozicion. Po të bani mend, ne kemi bërë edhe paraqitjen grafike dhe kemi supozuar se kur në një ekonomi prodhohen vetëm dy mallra, konkretisht kemi marrë ushqimet, kemi marrë dhe veshjet. Dhe kemi thënë që me burimet që kanë në dispozicion, supozojmë se ushqime për shumë, në që fësot i vendosin të këboshti i x-eve, ndërsa veshët të boshtin e y-eve, prodhon për shumë 100 njësi. Pra me të ardhurat që kanë në dispozicion. A dhe e këtu është pika A, e cila i referohet 100 njësi ushqime dhe 0 njësi veshë. Pra pika A, 100-0. Në që se supozojmë të kundër të ndani, që do të prodhohen vetëm veshje, ndërkoj që ushqime nuk do të prodhohen asë një. Atëherë do të kemi pikën B, në që se këte supozojmë për shumë 50, atëherë pika B do të jetë 0, 50, e cila në kupton 0 ushqime, 50 veshje. Atëherë të e vendosim të këtu, kemi thënë që është një akore e mysët, e cila paraqet kufirin e mundësisë së prodhimit. Konkretisht, të gjitha pikat të cilat ndodhen në grafik. Çfarë tregon? Se janë eficiente dhe të arritë. Të gjitha pikat të cilat ndodhen këtu janë pikat të cilat mund të prodhohen me të gjitha burimet që kanë në dispozicion ekonomia. Pra këtu janë përdorur në mënyrë eficiente dhe të drejtë burimet që janë në dispozicion, që janë të kufizuara, kuptohet, për të plotësuar dëshirat dhe nevojat që janë të pakufizuara. Gjitha pikat të cilat ndodhen brenda, si mendoni për sa i përket burimeve janë përdorur apo jo në mënyrë eficiente? Të arritshme por jo eficiente. Ajo është ideja e buxhetit. Po themi tani për sa i përket burimeve.
A janë përdorur apo jo në mënyrë eficiente, nëse supozojmë se jemi në një kombinim të tillë. Jo. Nuk janë përdorur në mënyrë eficiente sepse duke pasur parasysh që kufiri i mundësisë së prodhimit është kjo lagoria këtu, do të thotë që ekonomia me burimet që kanë dispozicion ka mundësi të prodhojë më tepër se sa ky kombinim i supozuar që ne morëm këtu. Po nëse do të marrim në një pikë tjetër e cila ndodhet jashtë lagores, atëherë çfarë do të themi, si janë përdorur burimet? Atëherë nuk ka mundësi braçi të prodhojë jashtë këtij kufiri. Pse? Sepse kaq është maksimumi i burimeve që zotëron ekonomia. Në rregull? Përdojmë atëherë në konceptin tjetër. Çfarë është kërkesa? Më pas kemi kaluar tek faktorët, të cilët ndikojnë në kërkesën për mallrat dhe shërbime. Kemi treguar se cila është thjesësia e kërkesës për mallrat dhe shërbime. Të njëjtën gjë pastaj kemi thënë për sa i përket ofertës. Pra çfarë kuptojmë në ofertë dhe cilët janë faktorët të cilët ndikojnë në zhvendosjen e saj, në lëvizjen përgjatë, si edhe në ndryshimin në terma, pra më të përgjithshëm të ofertës. Atë e fillojmë me kërkesën, në tonë për kufizimin në lidhje me kërkesën. E para një simboli,